Të nderuar deputet, të dashur qytetar, të nderuar ministra e zëvendës kryeministra, mbajtja e tarifës 100%, siç është e pareciprocitet, është pozicion ekstrem. Pra të thush tarifë 100%, edhe së qaj kokën për reciprocitetin, është pozicion ekstrem. Edhe heqja plot dhe me një hershme e tarifës 100%, pa e vendosur e pa e përmendur fare reciprocitetin, po ashtu është pozicion ekstrem. Këto e në dy ekstreme. Ne duhet jemi kundër këtyre ekstremeve. Ne duhet jemi ekstremist. Ne duhet jemi normal. Dhe unë jemi bindur që ka një qëndrim normal. E ky është zëvendësimi i tarifës 100% me reciprocitet. Dhe ka një qëndrim sublim normal. E ky është zëvendësimi gradual i tarifës 100% me reciprocitet. Përgjatë këtij zëvendësimi gradual do të krijoheshin edhe masat e mirëbesimit për dialogun e ardhshëm. Po e ritheksoj nga seanca e kaluar, ose krejt, ose heq, ose tash, ose kur, nuk bën. Pra, është domosdoshme që të ikim prej këtyre pozicioneve ekstreme. Tash, ne në fushat kemi garuar me reciprocitetin. Të gjithë ne që kemi garuar në fushat me reciprocitetin dhe kemi marrë votët e qytetarëve, është e domosdoshme që për ndryshim qëndrimit kthehemi te qytetarët. Dhe minimumi korrektësisë demokratike e thotë që ata që kanë ndryruar qëndrim duhet kërkojnë referendum. Pra, është legjitime në politikë të ndryshosh qëndrim. Por nëse para disa muajve kemi marrur votët e qytetarëve me një tezë, me një qëndrim bosht për një çështje të rëndësishme, atëhere e vetëmja mundësi për ndryshuar ajo, nga pikpamja e ati që do ndryshoj, është të kërkoj referendum për atë gjë. Pra këthim tek populli, sepse popullit ja kemi marë votën për një gjë, e tash për të bërë një gjë tjetër, do të duhej të rikëtheheshim tek ajë. Nuk bëhet fjalë për heqje të tarifës e për fillim të dialogut. Kjo është gënjeshtër. Bëhet fjalë për heqje të tarifës e për mbyllje dialogut me një marrëveshje të gatshme. Midis dy presidentëve, unë jam i bindur që ka marrëveshje të gatshme. Dhe ajo çfarë po kërkohet është të thyhet qeveria e Kosovës, të thyhem unë paraprakisht si kryeministër, në mënyrë që të marrë fuqi ai që në emër të Kosovës në negociata sekrete ka bërë marrëveshje që tash të gatshme do ta servoj jo për të filluar dialog, por për të mbyllur çfarë do mundësie për dialog. Edhe vetëm 10% të ishin gjasa që ka marrëveshje të gatshme, ne duhet jemi të jetë kujdesshëm. E unë jam i bindur që ka marrëveshje të gatshme. Ky është problemi. Ky është, siç thuhet, elefanti në dhomë. Nga shoqërimi dy vjeçare gjysmë në sofrën e shkëmbimit territorial ka dalë një ujdi aty. Por e keni vrejtur se çfarë po thot presidenti i Serbisë me këtë negociojon, me kurtin në Bruksel apo me thashin në Washington. Me fjalë tjera, ai po thot edhe faktorëve ndërkombëtar, por edhe Kosovës përcaktojeni cili. E për të përcaktuar ky dyti në Washington, kërkohet që paraprakisht të thyhet ky i pari në Prishtinë. Kjo është. Është e thjeshtë, nuk është e komplikuar. Pra duhet të thyhet kurrizi i kësaj qeverie, unë si kryeministri i ri, dhe më pastaj të thuhet në rregull. Presidenti fitoi, marrveshja në tavolinë dhe shampanjë prapa.
Mirë po në them jo. Është gabim pozicioni ekstremist. As heqje tarife pa reciprocitet dhe as insistim tarif duke mos u angazhuar për reciprocitet. Mëtej është evidente që mua nuk më pëlqen çka po ndodh. Mirë po, ajo që mund të ndodh, po u hoq tarifa pa reciprocitet, është pakrahasimisht më e dëmshme. Ai do të ishte një gabim i pafalshëm historik. Kur është vënë tarifa një herë 10% e pastaj 100% dy javë më vonë në nëntorin e vitit 2018, nuk është vënë si pengesë për dialogun për shkëmbimin territorial. Mirë po, ishte presidenti i Serbisë ai i cili tha pa u hequr kjo tarifë, nuk filloi dialogu. Ama ndërkohë vazhduan negociata sekrete. Pra, është vetë presidenti i Serbisë ai i cili e futi veten në këtë kurth, e mbështeti veten në kënd, në mënyrë që të mos mundet të dialogoj. Mirë po, në atë kënd, kishte një rrugë alternative me gjithat. E këto e negociatat sekrete. Moti s'ka dialog, kur s'je nëllë negociatat sekrete. Dialog s'ka moti, a negociatat sekrete nuk e ndalur asë njerë. Edhe unë, si kryeministri i Republikës Kosovës, kam shumë ma shumë informacion tash, se sa kur isha lideri opozitës. Mëtej, të shkosh në shtëpi të barë, si presidenti Republikës, që ndrosh disa ditë, të mos e takosh presidentin Amerikan, të mos e takosh asëvën së presidentin Amerikan, e të kthehesh pa marrëveshje politike, e të kthehesh pa noj investim në ekonomi, është debakël. Është debakël. Unë mendoj që ishte turpshme, shkuarja dhe kthimi i presidentit aktual, pa u takuar as me të parin, as me të dytin, dhe pa bërë as marrëveshje politike, as pasjellur në investim ekonomik. Çfarë shpenzojmë ne me këtë president që pëson këso dështimesh? Të ishën të ti, doja bërim kolaj, po i bën në emër tonë, e që besa edhe me parat tonë. Po në base, si shkemi qeveri të re, duhet kemi edhe president të ri. Unë nuk jam anti-amerikan. Unë jam kundër anti-amerikanëve. Por, më duhet të them një gjë. Presidenti është anti-evropian. Pikrisht në kohën kur presidenti aktual i Kosovës deklarohet hapur si anti-evropian, disa më akuzojnë mu padrejtësisht për anti-amerikan. Ai vetë tha jam anti-evropian. Unë jam edhe pro-amerikan, edhe pro-evropian. Unë besoj në lidhjen transatlantike. Ai u deklarua si anti-evropian dhe filluan sulmet e akuzat e shpifjet për mua si anti-amerikan. Pra, unë i dua edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe Bashkimin Evropian. Na nevojiten të dyja. Pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk ka NATO. Pa NATO nuk ka siguria në Evropë, se lëre më në Ballkanin tonë. Ndërkohë që Kosova është në Ballkan, në kontinentin Evropian, e jo në kufi me Meksikën. Presidenti aktual i Kosovës po sillet shumë më keq me Bashkimin Evropian se sa me Serbinë. Unë nuk jam dakord si kryeministri i Republikës me qasjen ku presidenti flet për Borrelin dhe Lajçakun dhe Brukselin më keq se sa për Dačićin e Vučićin e Beogradit. Kjo është gabim. Kjo është gabim.
Borreli, Lajçaku dhe Bruxelles kanë kryer gjenocid në Kosovë. Mos i ngatroni këto dy gjëra. Unë jam i gatshëm të shkoj në Washington DC të Shtetet Bashkuara të Amerikës si kryeministër me ekipin tim, bashkë edhe me kryeparlamentarën tonë, zonjën Vjosa Osmani, dhe të diskutojmë të gjitha çështjet. Kemi nevoj për një proces drejt një marveshje të pranueshme për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian dhe rajonin. Të nderuar deputet, e nderuar krye parlamentare, e nderuar kabinet qeveresës, sot nuk është çështja të heqja e tarifës, për të heqja reciprocitetit. Sepse unë si kryeministër kam shprehur qëndrimin tim për heqjen e tarifës 100%. Një herë si lëndë e parë, e pastaj plotësisht. Unë kam shprehur gatishmërinë time. Beteja po bëhet si të hiqet reciprociteti. E reciprociteti buron nga barazia. E unë e du barazin. Lideri opozitës tha që këtu nuk ka vend, tha, për konservator, liberal dhe komunist. Besoj ka menu për socialist. Ose socialdemokrat si puna ime. Sepse levizjave të vendosur subjekt socialdemokrat. Nuk i përmendja ta fare, dhe thotë s'ka vend për neve këtu. Është edhe nisma socialdemokratit të cilët ja kaluan progu. Pra, çështja është se si të braktisit reciprociteti e jo se si të hiqet tarifa. Tarifa do të hiqet, për reciprociteti nuk guxon braktisit. Neve digniteti, integriteti, na buron nga brenda qenjes tonë. Ne jemi falëndërues e mirënjohës për jetë, për rolin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në luftën paqe, për drejtësi e zhvillim e demokratizim, për mbrojtje e për siguri, dhe me shumë mundësi edhe jetën ua kemi borgjë, se cili prej nesh. Ama duhet ta kuptoni një gjë, dinjitetit vjen prej brenda, jo prej jashtë. Nuk të vjen dinjiteti prej nalt, të vjen prej brenda. Për shkak se je, duhet jetosh me dinjitet. Për shkak se je, duhet kesh integritet. Dhe në këtë kuptim, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk na duan neve servil. Është gabim të mendojnë ndokush se nëse ne jemi servil, atëherë na duan më shumë. Ne kemi nevoj ta duam popullin e ta kemi respektin e tjetrit. Po s'ka respekt tjetrit pa vetë respekt. Të nderuar deputet, jemi të përkushtuar si qeveri e re për luftimin e krimit të organizuar dhe korrupsionit lartë. Po, kemi qenë një ditë në prevall, s'kemi fjetur atje, për dallim prej kohës kur shkohet disa ditë apo dhe një javë në Banskë të Bullgarisë. Pra ne shkojmë në prevall të Prizrenit e jo në Banskë të Bullgarisë. Dhe kemi marrë një mori vendimesh, të rëndësishme, në fare pak mledhje, prej shkarkimit të tri bordeve të ndërmarrjeve publike, të grupi ekspertve që përgatit fillimin e vettingut në drejtësi, prej përgjysmimit të rrogave të kabinetit qeveritar, të ndërprerja e gjakderdhjes financiare nga kontratet e dëmshme, prej heqjes së ambasadorve partijak, e të paligjshëm deri te riadhësimi i 14 konsujve të nderit, e të tjera, e të tjera. Kjo, prapa me, është qeveria ma e mirë e pas luftës. Është qeveria ma e ditur dhe ma e ndershme e pas luftës. Kjo qeveri ju pengon njerëzve të korruptuar. Po ashtu ka shumë gjelozi ndaj kësoj qeveri. Por, çat bëjmë tash?
Populli e ka doshur këtë qeveri. Edhe e ka dosh shumë. Aq shumë e ka dosh populli këtë qeveri. Sa që ai që ishte i pari u bëj treti, edhe fitoj opozita. Prej shpalljes pavarësis, hera e parë që fitoj opozita ishte tash. Milionët në anën tjetër, po qindra mira njerëz në anën e dur. Dhe kjo qeveri që populli e ka dashur kaq shumë, tash populli e dënë edhe ma shumë. Për shkak të vendimeve të drejta e duhura që i kemi marru. Na lejoni të punojmë, edhe për juve, për gjithë juve, për familjet e fëmijët e juve. E kemi edhe projekt ligjin për buxhetin 2020. Le të diskutojmë për zhvillimin, për demokracinë, për aspektin social, kundër korrupsionit. Nëse keni ndonjë ide kundër korrupsionit, jeni të mirë se ardhur. Unë nuk e përjashtoj a priori që mund keni ndonjë ide si luftohet korrupsioni. Dhe jemi të hapur për gjitha idetë. Por jo për më shumë se idetë. Me qenë se detyra e qeverisë është punoj, detyra opozitës është kritikoj, e unë besoj që ne po e bëjmë shumë më mirë detyrën se sa ju. Faleminderit.